Një surpur në formë dragoj, 25 metra i gjatë u përfshi nga flakët në mesin e një show mjaft popullor në Disneyland të Kalifornisë, duke shkaktuar panik me spektatorve, por fatmirësisht jo të lënduar. Zjarri shpërtheu gjatë shfaqjes me tematik fantastik në ishullin Tom Sawyer-it. Pamje të shumta të publikuara në mediat sociale tregonin momentin kur flakët përfshin kokën e dragojit Maleficent në mesin e performancës. Një shtëllungë e madhe tymi u pa që ngrihej nga vendodhja përgjatë parku tematik për 100 hektarësh, thot New York Post. Spektakli u ndërpre me urgjencë se dëftuara pjesëtar kasti u largua në kohë nga vendngjarja, ku zjarrfiksit u angazhuan në shuarjen e flakëve që u përhapën ndërkohë në trupin e strukturës. Departamenti i zjarrfiksëve në Anaheim, që ju përgjigj zjarrit, pohoi më pas se zona përreth Frontierland ishte e rrethuar, ndërsa pjesa e mbetur e parkut mbeti e hapur. Ishulli i Tom Sawyer-it ka qenë një element qendror i shfaqjeve në Disneyland që nga viti 1956 dhe bazohet në librin e famshëm të Mark Twain. Ai u lejon po ashtu vizitorëve të udhëtojnë në gjurmët dhe aventurat e kolonelëve të hershëm të Amerikës në vitet 1840.